Artistët kanë pasur vizione të ndryshme nga teknokratët e sotëm për zhvillimin perspektivë të qytetit të Durrësit. Ato i kanë lënë të stampuara në artin e tyre këto vizione, të cilët janë të maniqme dhe shumë breslënse. Simboli një dashurie të pafund për qytetin historik, që ruan vlera të mëdha historike, por dhe që janë shquar për bukuritë natyrore, të cilët artistët dursak kanë ditur t'i duan, t'i promovojnë dhe kanë kërkuar t'i lënë brezave trashëgimi. Për këtë flasim projektet e Vangjel Toqit, për parkun arkeologjik të Durrësit, por dhe një pikturë rradhës Ali Gjigjës, që ruhet në muzeun privat të piktorit Edi Shuka. Është një vepër artistike me diapazon të gjerë kulturor për ata që e duan Durrësin. Por sot në këtë qytet zhvillohet lufta mes biznesit dhe kulturës. Shuka për historinë e kësaj pikture kujton: Kur mora dyqan e parë, ish foto fotosi që ishte këtu në bulevard, kishte i pengjerët molle, se për me marr ajrim, dhoma me dhomë. Atëherë e thërras profesorin Sali Gjigja. Sali ju i gatshëm gjithmonë, si që ka qenë, i them, du një pikturë të mollë e këtu, dhe shë, që mund të bëjmë? Po të bëjmë Durrësin, ta. O, ma ke gjithë zemën, dhe shë, shumë e bukur. Ma si filloj punën, bjenë pëtë prapë, e të po, ta modifikojmë i qikë, dhe, se në kraun këtu, ku janë këto kolonat, aty ishin banjot e Durrësit, që sot nuk ekzistojnë, me asë i vend Durrësit, banjot publike. Ti vim ca kolona këtu, tha, kolona të janë anë, tha, ti vim këtu, shumë bukur dhe shë. Edhe është një ide e mrekullueshme në fakt. Edhe u bë shumë, shumë bukur për mu, për mu. Është një vepër që unë ja ruaj me gjithë shpirtin, me gjithë qejf. Edi, sot për shembull këtë vend ka beton. Si mendon ti, që ndryshime është opcioni që kishin artistët me opcioni që kanë ndërtuesit? Ta shi, këtu në shojnë punët se gjithë brimi ka punë vetë, betoni ka punë vetë, betoni e biznes, kurse gjithë brimi është jetë, tu o ndëshimi, s'ka tjetër gjo. Ne në takon për me kërku gjithë brimin. Prosheshin velira që në vjene për mjetë penelit e Gjigjës me një standart të mrekullueshëm projekcioni artistik, tashmë po zhvillohet një sagë gjysore shumë planshe, pasi sheshi është kthyer në një shesh betejë mes kulturës qytetare dhe biznesit. Sazanguri lidhur me këtë rast është shprehur: Po është muzeu më i vjetër se sa perandoria romake. Pra kemi të bëjmë me 26 shtresa civile të djegura në këtë qytet, ku këta të sotmit kërkojnë të vënë vulën atë që bën pushtusit edhe ngelit, gjurma. Nësa këta duan të mbulojnë gjurmat për qa për një projekt veliere që mund të bëjt ke terminali, një projekt që vjen 21.5 metro e lartë, vjen 6 metro e thellë, vjen me 18.000 metrë kub beton, e mendoni apo jo, 18.000 metrë kub beton. Piktori Sali Gjigja është ndarë nga jeta disa muaj më parë. A ishte shquar për pikturët e tia me motive të Durrësit në një hapësirë kohore 70 vjeçare, duke i dhuruar qytetit të tij pamje manise dhe impresionuese, ku ka shfaqur të gjitha dimensionet e Durrësit. Në veprat e tij artistike, Sali Gjigja la një qytet plot ngjyra. Për memorin historike të qytetit, Gjigja tregoi artistikisht edhe dashurinë e fortë që e ka lidhur gjithmonë me vendlindjen e tij.